Të dashur dëgjues, përshëndetje. Fillojmë edhe për ditën e sotme Programi Rruga, pjesë e shërbesës së Dr. Michael Youssef. Në programin ton të erës së shkuar, pam një moment shumë të rëndësishëm në jetën e Abrahamit dhe të Sarës. Perëndia së bashku me dy ëngjëj ju shfaq Abrahamit për t'i përsëritur premtimin e madh për djalin që do të lindte nëpërmjet Sarës. Në kapitullin e 17 të librit të Zanafillës, pam se Perëndia e përgatiti Abrahamin për premtimin e bekimit. Por ai nuk nxitoi në shtëpi për të njoftuar Sarën, kështu që tek Zanafilla 18, Perëndia e përgatit Sarën për këtë lajm. Doktor Youssef do ta filloj programin ton të sotëm me të dhënat e një studimi shumë interesant. Ai na tregon se sa shumë gënjejnë njerëzit sot. Sipas këtij studimi, 91% e njerëzve gënjejnë rregullisht. Por përse do ta nisim emisionin ton me të dhënat për gënjeshtrën? Sigurisht që e ka një arsye. Sot doktor Youssef do të përqendrohet tek liria që gjendet në të vërtetën dhe shembulli ynë do të vazhdojë të jetë Abrahami. Do të shohim sot se sa e rëndësishme është të fokusohesh tek bekuesi dhe jo tek bekimi. Shpesh ne si njerëz kemi tendencën të bëjmë të kundërtën. Pasi jemi lutur Perëndis për një kohë të gjatë për diçka, kur e marrim, e harrojmë Zotin që na ka dhënë. Shpesh tregohemi të paduruar sepse Perëndia nuk vepron kur duam ne dhe ashtu siç duam ne. Zemrohemi me Zotin për shkak se gjërat nuk ecin sipas mënyrës tonë, kështu më radh. Them me vete, ndoshta nëse bëjmë kështu, do ta detyrojmë Perëndin të bëjë një mrekulli atëherë kur duam ne. Por pavarësisht nga këto, Perëndia ynë besnik na mban për dore, na mëson dhe na vëzhgon. Miq, emisioni i sotëm do të jetë vërtet i mahnitshëm, ndaj do t'ju ftoja të na ndiqnit. Le ta dëgjojmë me vëmendje doktor Youssef. Dëgjim të këndshëm. Welcome our listening friends. Dëgjues të dashur, përshëndetje. It's a delight for us to join you once again. Është kënaqësi që po na ndiqni sërish. My listening friends, if you have just joined us, we are continuing in our study of the life of Abraham. Miq të dashur, nëse na ndiqni për herë të parë, ju kujtoj se jemi duke vazhduar studimin ton për jetën e Abrahamit. Today we are going to focus on the freedom that is found in the truth. Sot do të përqendrohemi tek liria që gjendet në të vërtetën. I read an article which stated that a poll was taken by a widely circulating magazine. Lexova një artikull që fliste rreth një sondazhi të bërë nga një revistë me famë. The poll stated that people lie more now than they did 10 years ago. Sondazhi pohonte se njerëzit gënjejnë më shumë se 10 vjet më parë. And it says that 7 out of 10 people said that they were dissatisfied with the current standards of honesty. Dhe në të thuaj se 7 në 10 njerëz ishin të pakënaqur me nivelin e sotëm të ndershmërisë. Lying is an indispensable social adaptive virtue that we could not survive without it. Të gënjesh është një virtyt i domosdoshëm shoqëror, pa të cilin nuk mund të jetojmë. An article entitled The Truth About Lying had the following information. Një artikull me titull E vërteta për gënjeshtrën thot kështu. In the old view, lying, like other issues of morality, was seen only in black and white. Në kohët e vjetra gënjeshtrat si dhe gjithë çështjet e tjera që kanë të bëjnë me moralin shiheshin bardhë dhe zi. Children were taught that all lying was bad and deserving of strict punishment. Fëmijëve u mësohej se gjithë gënjeshtrat ishin të këqija dhe meritonin të ndëshkoheshin rrept. In the new view, në kohët tona, today some lying is considered normal. Sot disa gënjeshtra konsiderohen normale. In fact, a child's first few lies are seen as an important step in developing of self. Në fakt, gënjeshtrat e para të një fëmije sot shihen si hapa të rëndësishëm në zhvillimin e personalitetit të tij. I have found some amazing statistics in the research data in another book. Kam gjetur statistika mbreslëndse në një libër tjetër. It says that most people lie. Në të thuhet që shumica e njerëzve gënjejnë. They lie more than we have ever thought possible before the study.
Madje, gënjejnë më shumë se sa mund të imagjinoj përpara këtij studimi. But they told us the truth about how much they lie. Por neve na treguan të vërtetën për faktin se sa shumë gënjenim. The authors found the following information. Autorët zbuluan informacionin që do t'ju jap më poshtë. 91% of people lie regularly. 91% e njerëzve gënjejnë rregullisht. The majority of people find it hard to get through the week without lying. Shumica e njerëzve kanë të vështirë të kalojnë një javë pa gënjyer. And when it comes to premeditated lies, 1 in 5 cannot make it through a single day without lying. Dhe kur vjen puna për gënjeshtrat e paramenduara, 1 në 5 persona nuk mund të kalojë asnjë ditë pa gënjyer. They said that men lie more than women. Ata thonë se burrat gënjejnë më shumë se gratë. And that young men lie more than older men. Dhe se burrat e rinj gënjejnë më shumë se të moshuarit. And that unemployed people lie more than those with jobs. Të papunët gënjejnë më shumë se të punësuarit. And that the poor lie more than the rich. Të varfrit gënjejnë më shumë se të pasurit. The most frightening findings of all is that 2 out of 3 of the people in this survey believe there is nothing wrong with lying. Por një ndër zbulimet më të frikshme është se 2/3 e njerëzve të vëzhguar besojnë se nuk ka asgjë të gabuar nëse gënjen. How do we as believers in the Word of God face this epidemic? Por ne si besimtar, si përballemi me këtë epidemi? An epidemic which is invading the lives of Christians and entering our churches with incredible speed. Një epidemi që po pushton jetët e të krishterëve dhe që po hyn në kishat tona me shpejtësi marramëndse. First, I want to tell you that lying is a stronghold. Së pari duhet ju them se gënjeshtra është fortesë. It is like an addiction or lust or bitterness. Është si të jepesh pas diçkaje të kesh epsh për të apo hidhësi. It is like laziness or fear and a host of other strongholds that invade the Christian mind. Është si përtaci apo frikë dhe i hap derën fortesave të tjera që pushtojnë mendjen e krishterë. A stronghold can only be dealt with decisively and ruthlessly. Një fortesë mund të goditet vetëm me vendosmëri dhe pa dëmshuri. Not half-heartedly or by rationalizing it. Jo me gjysmë zemre apo duke arsyetuar. As we continue in our series of studies from the life of Abraham, Ndërsa vazhdojmë seritë e studimit ton mbi jetën e Abrahamit, we are going to discover that lying was a stronghold in Abraham's life. do të zbulojmë se gënjeshtra ishte një fortesë në jetën e tij. First of all, Së pari, we find Abraham and Sarah become supernaturally and miraculously younger again. ne shohim Abrahamin dhe Sarën të rinohen sërish në mënyrë të mbinatyrshme dhe të mrekullueshme. She became younger and very attractive as she once was. Ajo u rinua dhe u bë tërheqëse si dikur. Obviously, this supernatural rejuvenation was given to her by the Lord, Pa diskutim që kjo përtëritje supernatyrore erdhi nga Perëndia, so that she may be able to give birth to a child. në mënyrë që ajo të mund të lindte një fëmijë. But as both Sarah and Abraham became younger again, Por ndonse Sara dhe Abrahami u rinuan sërish, the old strongholds became manifest yet once again. fortesat e vjetra vazhdonin të manifestoheshin. Please listen carefully, my friend. Dëgjues të dashur, ju lutem më dëgjoni me vëmendje. With every blessing comes a temptation. Bashk me çdo bekim vjen edhe një tundim. You get into marital problems, you cry to the Lord. Ju keni probleme materiale dhe i luteni Zotit. The Lord answers your prayer. Zoti i përgjigjet lutjes suaj. The problem is over. Problemi merr fund. God blesses you. Perëndia ju bekon, But soon after the blessing, por pas bekimit, you focus on the blessing and forget the blesser. ju fokusoheni tek bekimi dhe harroni bekuesin. Or you get into financial trouble Ose keni probleme financiare and you cry to the Lord. dhe thërrisni Perëndin. Lord, I have not been faithful in the past. Perëndi, nuk kam qenë besnik në të kaluarën, But if you bless me again, I will change. por nëse më bekon sërish, do të ndryshoj. The Lord blesses you again. Perëndia ju bekon sërish, But before long, you go back to the old ways. por nuk zgjat shumë dhe ktheheni sërish në rrugën e vjetër. Here, Abraham and Sarah go toward the Negev for a winter vacation. Këtu Abrahami dhe Sara shkojnë në Negev për pushimet dimërore. And then they decide to take a side trip to the coast of the Gaza Strip to a place called Gerar. Dhe më pas vendosin të bëjnë një udhëtim përgjatë Bregdetit të Gazës në një rrip toke për në vendin e quajtur Gerar. There,
they encounter King Abimelech. Atje takohen me mbretin Abimelek. And there, Abraham falls back to his old nature and lies about Sarah. Dhe atje Abrahami tërhiqet sërish nga natyra e tij e vjetër dhe gënjen për Sarën. By now, you would have thought that after the great spiritual blessings God has given them, Në këtë moment, ju mund të keni menduar se pas gjithë bekimeve të mëdha shpirtërore që i dha Perëndia, after all of the first-hand dealings he had with the Lord, pas gjithë marrëveshjeve që pati me Perëndin, after the lessons he was given in trusting the Lord, pas mësimeve mbi besimin që kishte marrë nga Perëndia, after the incredible revelations and seeing the Lord face to face, pas një zbulese të mrekullueshme dhe pasi e kishte parë Perëndin përballë, you would have thought Abraham would have stopped being afraid. mund të mendoni se Abrahami nuk kishte më frikë. Yet, once again, here, as in Egypt years before, Abraham tries to pass Sarah off as his sister. Sërish këtu, ashtu si ndodhi në Egjipt vite më parë, Abrahami u përpoq të prezantojë Sarën si motrën e tij. King Abimelech admires Sarah's beauty and takes her to his palace. Mbreti Abimelek admiroi bukurinë e Sarës dhe e mori në pallatin e tij. You can find this in the book of Genesis, chapter 20, verse 2. Mund ta gjeni këtë tek libri i Zanafillës, kapitulli 20, vargu 2. There she was, once again, stuck in a compromising situation. Sërish, ajo kishte ngecur në një situatë komprometuese. A married woman captive in the harem of a man who is not her husband. Një grua e martuar e zënë rob në haremin e një burri që nuk ishte bashkëshorti i saj. Fortunately again, the Lord bails her out before Abimelech could touch her. Për fat të mirë, Perëndia e shpëtoi atë sërish përpara se ta prekte Abimeleku. The Lord revealed to Abimelech Sarah's true identity. Perëndia i zbuloi Abimelekut identitetin e vërtet të Sarës. Unlike the earlier time when Abraham lied to Pharaoh, Ndryshe nga hera e kaluar kur Abrahami gënjeu faraonin, this time Abraham has reached such a spiritual maturity këtë herë Abrahami ishte maturuar shumë shpirtërisht. that he repents immediately about this lie and even he prays for Abimelech. Kështu që pendohet menjëherë për këtë gënjeshtër dhe madje lutet për Abimelekun. In chapter 21, we finally see the Lord fulfilling his long-expected promise. Në kapitullin e 21 më në fund shohim se Perëndia përmbush premtimin e tij të shumëpritur. Let's read that passage together. Le ta lexojmë këtë pasazh së bashku. Zoti vizitoi Sarën siç i kishte thënë dhe Zoti i bëri Sarës ato që i kishte premtuar. Dhe Sara u ngjis dhe lindi një djalë me Abrahamin në pleqërinë e tij në kohën e caktuar që Perëndia i kishte thënë. Dhe Abrahami ja vuri emrin Isak birit që i kishte lindur dhe që Sara kishte pjell. Pastaj, Abrahami e rrethpreu birin e tij Isak kur ishte 8 ditësh ashtu siç e kishte urdhëruar Perëndia. Por Abrahami ishte 100 vjeç kur i lindi biri i tij Isaku. Dhe Sara tha: Perëndia më ka dhënë çka duhet për të qeshur. Kushdo që do ta dëgjoj ka për të qeshur bashkë me mua. Dhe tha gjithashtu: Kush mund t'i thoshte Abrahamit që Sara do të mënte fëmijë, sepse unë i linda një djalë në pleqërinë e tij. My listening friends, I want you to listen very carefully. Dëgjues të dashur, duhet më dëgjoni sërish me shumë kujdes. We get impatient because the Lord does not come through when and how we want him to come through. Ne tregojmë të paduruar shpesh sepse Perëndia nuk vepron kur duam ne dhe ashtu siç duam ne. We get angry with God because things do not go our way. Zemërohemi me Perëndin për shkak se gjërat nuk ecin sipas mënyrës sonë. We wander off and do our thing and try to force God to perform a miracle when we want him to. Themi me vete, ndoshta nëse bëjmë kështu, do ta detyrojmë Perëndin të bëjë një mrekulli atëherë kur duam ne. But through it all, our faithful God holds our hands, teaches us lessons, and watches over us. Por pavarësisht këtyre, Perëndia ynë besnik na mban për dore, na mëson dhe na vëzhgon. And on his appointed day, God keeps his promises. Dhe në ditën e caktuar prej tij, Perëndia e mbajti premtimin. Sarah's womb that has long been dead became alive again. Mitra e Sarës, që prej kohësh ishte e vdekur dhe u ngjall sërish. Here God had not only demonstrated his sovereign will, Këtu Perëndia jo vetëm që tregoi vullnetin e tij suprem, but he is preparing the world
for another miraculous birth nearly 2,000 years later. Por edhe përgatiti botën për një lindje tjetër të mrekullueshme rreth 2000 vjet më vonë. But the latter birth will be of a virgin who would deliver the Messiah. Por kjo lindje do të vinte nga një virgjëresh që do të lindte Mesian. In Genesis 21 verses 3 to 7 we see the following. Tek Zanafilla 21 në vargje 3 deri në 7 shohim se In obedience to the Lord's direction for the sign of the covenant, Abraham circumcised Isaac on the 8th day. duke u bindur urdhrit të Perëndis, Abrahami rrethpreu birin e tij në ditën e 8 si shenjë e marrëveshjes së tij me Perëndin. In verse 8 of chapter 21, we see Isaac grew up, Në vargun e 8 të kapitullit të 21 shohim se Isaku u rrit. possibly around the age of 5. Ndoshta ishte rreth 5 vjeç. A big feast was held on the occasion of his weaning. Isaku u zvordh dhe për të ushtrua një gosti e madhe. In verse 9, Sarah notices, in the midst of the festivities, past sins came to haunt them. Në vargun e 9, Sara vuri re në mes të festimeve se mëkatet e kaluara nuk mund të ndaheshin prej tyre. Ishmael had developed a sibling rivalry and he was resenting Isaac. Ishmaeli zbuloi se kishte një vëllar rival dhe se nuk e duronte dot Isakun. By this time, Ishmael was about 17 years old. Në këtë kohë, Ishmaeli ishte 17 vjeç. Sibling rivalry is part of the original sin. Rivaliteti vllazëror është pjesë e mëkatit fillestar. We see it first between Cain and Abel, E shohim fillimisht mes Kainit dhe Abelit. and it continues today. Kjo gjë vazhdon edhe sot. Abraham had thought that Ishmael was the fulfillment of God's promise. Abrahami mendoi se Ishmaeli ishte përmbushja e premtimit të Perëndis. But Isaac came along. Por erdhi Isaku. Ishmael's position became irrevocably different and he doesn't like it. Pozita e Ishmaelit ndryshoi në mënyrë të pakthyeshme dhe kjo nuk i pëlqente. So throwing a huge party for Isaac made things worse for Ishmael. Kështu, duke shtruar një gosti të madhe për Isakun, Abrahami e përkeqësoi situatën e Ishmaelit. The conflict between Ishmael and Isaac has very deep spiritual implications. Konflikti ndërmjet Ishmaelit dhe Isakut pati shumë ndërlikime shpirtërore. It symbolizes the conflict in the Christian life. Kjo simbolizon konfliktin në jetën e krishterë. And I want to tell you more about this. Dhe dëshiroj t'ju tregoj më shumë lidhur me këtë. But because our time is almost over, Por për shkak se minutat tona janë drejt fundit, and I want to spend more time in explaining these important truths, dhe unë do të doja më shumë kohë për të shpjeguar këto të vërteta të rëndësishme, I want to encourage you to tune in next time to hear how we deal with these conflicts in life. ju inkurajoj të na ndiqni herën e ardhshme për të mësuar se si të luftojmë konfliktet në jetën tonë. Until then, I wish you God's richest blessing. Deri atëherë, Zoti ju bekoft të gjithëve. Të dashur miq, tu ka ardhur fundi edhe emisionit ton për ditën e sotme. E filluam emisionin ton sot me të dhënat e një studimi shumë interesant që na tregonte se sa shumë gënjejmë në njerëzit. Doktor Jusef u përqendrua sot tek liria që gjendet në të vërtetën dhe shembulli ynë ishte sërish Abrahami. Pam se sa e rëndësishme ishte të fokusoheshim tek bekuesi dhe jo tek bekimi. Shpesh ne si njerëz kemi tendencën të bëjmë të kundërtën. Pasi jemi lutur Perëndis për një kohë të gjatë për diçka, kur e marrim, e harrojmë vetë Zotin që na ka dhënë. Por pavarësisht nga këto, Zoti ynë qëndron me ne dhe na mëson. Në fund programit ton të sotëm tham se Maria midis Isakut, birit të premtimit dhe Ismaelit, djalit të lindur nga skllavja Agar, simbolizon konfliktet në jetën e krishterë. Në programin ton të erës së ardhshme, doktor Jusef do të na shpjegojë këtë situatë me shumë kujdes. Fortesat në jetën e një krishter janë si Ismaeli në jetën e Abrahamit. Të krishterët duhet luftojnë me to. Ata duhet të dinë se si të lirohen prej tyre. Ato janë porta me anë të cilave djalli mund të hyjë dhe të ndërtojë brenda nesh një kamp. Por doktor Jusef në programin ton të erës së ardhshme do t'ju mësojë se si të dilni fitimtar, ndërsa përballeni me fortesat në jetën tuaj. Miq, emisioni ynë i herës së ardhshme do të jetë mjaft i vlefshëm, ndaj do t'ju ftoja të qëndronit me ne. Jam e bindur se do të bekoheni shumë, ndaj mos harroni të na ndiqni. Në fund do t'ju kujtoja se ne mirëpresim letrat dhe emailët tuaja në adresë të programit ton,
Radio 7, kutia postare 2914 Tiranë, ose me email në adresën info@radioviz7.net. Po kështu ju mund kërkoni edhe një kopje të librave të Dr. Jusef, Gjetja e gëzimit që ka dashur gjithnjë dhe 7 hapat. Me shumë kënaqësi ne do t'ua dërgonim një kopje. Deri herë në ardhshme, bashk, miru dëgjofshim.